Përshëndetje, jam duke komunikuar me nxënësit e klasës së 6. Uroj së pari të jeni mirë me shëndet, të jeni duke zbatuar të gjitha rregullat e distancimit fizik dhe nga ana tjetër të jeni gjithashtu duke mësuar në lëndë të ndryshme sipas orientimeve dhe ndihmës që po ju japin mësuesit përkatës. Sot në historinë do të marrim temën e radhës. Kjo temë është Perandoria Osmane. Temën do ta gjeni në faqet 64 dhe 65 të tekstit. Çfarë do të mësojmë në këtë temë sot? Do të shohim kur dhe si u krijua Perandoria Osmane. Si erdhi ajo duke u fuqizuar, pra cilët qenë disa nga faktorët që e favorizuan fuqizimin dhe konsolidimin e kësaj perandorie. Do të shikojmë si ishte organizimi administrativ i perandorisë dhe si funksiononte sistemi ekonomik brenda perandorisë ose marrëdhëniet ekonomike tipare të përkatëse. Keni disa fjalë kyç, të cilat janë ndoshta terma të reja për ju, të cilat natyrisht që do t'i gjeni edhe gjatë sjellimit të informacionit në tekst. Fjalët kyç si që shikoni dhe i keni dhe te libri juaj, pra Selgjuk, Sultan, Vezdir, Kadi, Jeniqer, Vilajet, Sanxhak, Timar, Zjamet, Has. Këto fjalë të reja do t'i keni detyr shpije, këto fjalë kyçe, pra se cilën prej tyre ju do t'i jepni kuptimin e duhur. Do t'i shkroni te fletoria dhe do t'i nisni në Edmodo, pastaj që t'i shohim dhe të diskutojmë me njëri tjetrin. Kaq për sa i përket edhe detyrës, pavarësisht se me që ishte momenti u adhash që në fillim pa shtjelluar mësimin. Tani të kalojmë tek mësimi. Perandoria Osmane është një shtet mjaft i fuqishëm që i ka fillimet e veta, ose ishte një shtet më saktë, se tashmë nuk ekziston më, që i ka fillimet e veta që nga fundi i shekullit të 13. Pra, si që shikoni në tekst, ajo u formua mbas vitit thot 1299, ose më saktë do të thoshim me fillimin e shekullit të 14. Rënjët kjo perandori i ka tek emirati i Osmanit, i cili pra ndodhej në Azin e Vogël, ja tek e keni edhe te teksti, ose Turqia e sotme. Natyrisht që arritjet e Osmanëve e patën bazën tek organizimi i përsosur administrativ dhe tek ushtria. Natyrisht që ushtrisë i kushtoi një vëmendje shumë e madhe, stërvitja, teknikat ushtarake, numri i madh i ushtarëve dhe armatimet që u përdorën. Për shembull, ata përdorën për herë të parë predhat që shkonin deri në 453 kg. Kjo e përsi bëri që në maj të vitit 1453 Osmanët në drejtimin e sultanit të tyre, Mehmetit të dytë, arritën pra të pushtonin Konstantinopolën, qendrën e perandorisë bizantine, duke i dhënë fund një herë mirë kësaj perandorie mijëvjeçare, dhe Konstantinopolën do ta kthejnë në qendrën e re të perandorisë së tyre, e cila pra kjo qendër më vonë do të quhet Stamboll. Pra Stambolli i sotëm ish krye qendra e perandorisë Osmane që nga viti 1453 dikur pra Konstantinopolja e perandorisë bizantine. Natyrisht që për të vendosur më mirë regjimin e tyre ose sundimin e tyre, ata imponuan edhe popujt e shtypur pra që të përqafonin dhe islamizmin. Pra turqit Osman ndikuan në përhapjen e islamizmit në territoret e pushtuara prej tyre në viset që u bën pjesë e perandorisë Osmane. Diçka për Mehmetin e dytë, thash, i cili quhet ndryshe në histori si pushtuesi,
pra ishte sultani që pushtoi Konstantinopolën. Dhe territoret e Perandoris do të shtrihen në tre kontinente, të cilat i keni dhe në hartën e tekstit, në pjesën europiane, në pjesën aziatike dhe në pjesën afrikane, duke bërë që Perandoria pra të shtrihej në një sipërfaqe me rreth 6 milion kilometër katror. Shikojeni me vëmendje edhe legjendën e hartës. Ngjyra e verdhë tregon territoret osmane në vitin 1326, territoret pastaj portokalli deri në vitin 1520, pak po themi më të errta deri në vitin 1566 dhe të errta të kuqe pastaj zgjerimi deri në vitin 1683. Viti 1683 do të shënoj dhe kulmin e zgjerimit dhe prej këtij viti, më falni, Perandoria do vi duke u tkurur. Dhe ky vit ka të bëjë me dështimin e forcave e ushtrisë osmane në muret e Vjenës. Kjo së përsa i përket shkurtimisht pra shtrirjes territoriale dhe zgjerimit dhe fillimit pra momentit kulmor dhe fillimit të tkurjes së kësaj perandorie. Natyrisht që një faktor tjetër i ekzistencës shumë shekullore të Perandorisë Osmane, i shtrirjes së gjerë territoriale të saj, ka qenë dhe ndërthurja e dhe baraspeshimi ndërmjet disa institucioneve. Vetë Perandoria ishte një shtet teokratik. Në krye të kësaj perandorie të këtij shteti qëndronte sultani. Sultani kishte dhe pushtetin politik dhe pushtetin fetar. Edhe vetë legjislacioni ishte i dyfisht. Përsa i përket burokracisë administrative ose strukturave administrative, ato përgjigjeshin për qeverisjen e përditshme dhe përbëheshin nga në punës të talentuar. Dhe natyrisht që në këtë perandori vlerësoheshin mbi të gjitha aftësit që kishin këta në punës në punët administrative të perandorisë. Pushteti gjyqësor gjithashtu ishte i organizuar mirë. Në krye të tij qëndronin dy kadiasker, të cilët kishin në varësinë e tyre kadijun dhe myftijun. Udhëheqësit fetar interpretonin dhe ndiqnin ligjet islame. Ushtria numëronte rreth 250.000 veta dhe bërthamën e bënte korpusi jeniçerëve, të cilët ishin besnik të sultanit, të mirë stërvitur dhe nuk mund të martoheshin. Vetë Perandoria përbëhej nga dy pjesë, nga Rumelia dhe nga Anadoli. Përsa i përket marrëdhënieve ekonomike, buqësia ishte baza ekonomisë. Toka u shpall miri ose pronë e shtetit dhe veçanërisht e sultanit. Asnjëri nuk mund ta shiste, ta blinte tokën pra ta kishte në pronësi. Toka u jepej në përdorim nga sultani. Dhe si pas kategorisë të ardhurave apo posteve që zotronin, pra feudalët që u jepej kjo miri, tre ishin kategorit e pronës feudale. Ishin timaret, zjametet dhe haset, pra pronë mbi tokën ose forë mbi tokën, të cilën pra sultani do t'u jepte në përdorim feudalëve të ndryshëm apo funksionarëve të ndryshëm të Perandorisë Osmane. Nuk mund të blijej, nuk mund të shitej deri në shekullin e 18, shekull në të cilin shumë feudal u pasuruan dhe këto prona pastaj i kthyen në çifligje personale, pra çifliku feudal ishte një pronë e pakushtëzuar në shekullin e 18 dhe më pas.